Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur vetëm tri raste kur lejohet kërkimi ose lypja prej njerëzve. Ka thënë siç transmeton Qabisa ibn Mukhariq radhiyallahu anhu, ka thënë tahammaltu hamala. Do thotë barta një punë, domethënë është munduar të pajtojë dy familje, dy hasëm, është munduar të pajtojë dhe për këtë për këtë çështje ka harxhuar shumë. Do thotë duke i dhënë njanit edhe duke e, i ndihmuar tjetrit e kështu me radhë, duke duke vrapuar mes tyre për bashkim. Ka thënë barta do thotë kështu, edhe për këtë shkak edhe ka hyrë në borxh. Ka thënë fa ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu fiha. Atëherë shkova te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që t'i kërkoj, të më ndihmojë për këtë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë aqim hatta ta'tiyana as-sadaqa fa na'muru laka biha. Domethënë rri këtu derisa të na vijë diçka prej sadakave ose prej zekatit dhe do të japim, do të urdhëroj domethënë që të të jepet diçka prej saj. Pastaj i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ja Qabisa, inna al-mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha." Ka thënë o Qabisa, kërkimi prej njerëzve nuk është i lejuar. Domethënë të kërkosh prej njerëzve nuk lejohet, përveç në tri raste. Edhe këto duhet t'i ketë parasysh besimtari, vetëm nëse është në një gjendje të këtillë, atëherë mund të kërkojë ndihmë nga njerëzit. Përndryshe, Gjithmonë duhet ta ketë zemrën të lidhur me Allahun subhanahu wa taala, t'i mbështetet Allahut dhe t'i bëjë shkaqet e furnizimit me punë, me tregti, me shkaqe të lejuara halal, që ta fitojë furnizimin, por vazhdimisht duke u mbështetur vetëm Allahut subhanahu wa taala dhe jo të kërkojë nga njerëzit. Vetëm në këta në këto tri raste ka thënë rajulun Rajulin tahammala hamalatan fa hallat lahu al-mas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. Domethënë një njeri që ka bartur një punë të këtillë, domethënë e merr përsipër një përmirësim të gjendjes së muslimanëve, domethënë punon në një përgjegjësi për të tjerët, edhe atëherë i mungon i mungon, domethënë i mungojnë financat për ta kryer atë çështje ose hyn në borxh, Atëherë i lejohet të kërkojë derisa ta plotësojë këtë çështje dhe pas kësaj e ndërpret menjëherë. Domethënë e ndal kërkimin, jo të vazhdojë, domethënë pasi ta hapë këtë derë, të kërkojë edhe më tutje. Pastaj ka thënë wa rajulun asabathu ja'ihatun ijtahat malahu. Edhe një njeri të cilit i ka ndodhur një dëm në pasurinë e tij, edhe ja ka shkatërruar pasurinë. Edhe këto mund të jenë dëme të llojllojshme. Domethënë pasi njeriu ka qenë në gjendje të mirë, i ka ardhur një prej caktimeve të Allahut, edhe ja ka shkatërruar pasurinë dhe ka mbetur pa asgjë. Ka thënë fa halat lahu al-mas'alatu hatta yusiba qiwaman min 'aish. Atëherë i lejohet atij të kërkojë derisa të arrijë nivelin që i mjafton për jetesë. Domethënë pasi ka qenë me pasuri, ka mundësi që ka mbetur tani pa ushqim, edhe ka mbetur pa pa asgjë në atë moment, domethënë papritmas menjëherë, atëherë mund të kërkojë sa të ushqehet edhe ta ushqejë familjen edhe që të mund të vazhdojë të punojë. Wa rajulun asabathu faqa hatta yaquma thalathatun min dhawil hija min qawmihi, do thotë Edhe një njeri të cilit i ka ndodhur një varfëri e rëndë, saqë dalin tre veta, të paktën tre veta, domethënë prej familjes së tij, njerëz që janë të mençur dhe të pjekur, me pjekuri, edhe e, këta dëshmojnë dhe thonë laqad asabat fulanan faqa fa halat lahu al-mas'ala. Do thotë, këta njerëz të mençur thonë këtij filanit i ka ndodhur një varfëri e rëndë, edhe nuk mund dale prej saj, domethënë e njohin gjendjen e tij, e dinë se ai nuk ka mundësi të punojë ose pa marrë parasysh sa mundohet, nuk mund dale prej asaj varfërie, atij i lejohet të kërkojë hatta yusiba qiwaman min aish, derisa të gjejë, domethënë, aq sa i mjafton për të jetuar. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, "Fama siwahunna min al-mas'ala ya Qabisa suhtan." Domethënë, çdo gjë, përveç në këto raste, kur kërkon, një, kur kërkon njeriu nga njerëzit, atëherë ajo është suht, domethënë pasuri e ndaluar, pasuri haram. Ja'kuluha sahibuha suhten, atë pasuri e ha njeriu me të padrejtë. Domethënë, nëse ju kërkon njerëzve dhe nuk është prej këtyre rasteve, do thotë se atë pasuri ai e ka marrë me të padrejtë. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, secili trup që bind kullu xhismin nebete an suhtin, domethënë çdo trup që mbin me haram, me këtë pasuri të padrejtë, atëherë ajo është më parësor për zjarrin e xhehenemit. Allahu na rujt.